Shkarkimi i gjyshtarve të gjukatave të apelit nga vetingu përveç dërgjimit të tyre në prag kolapsi, kanë gjallur edhe një tjetër problem, mbetjen e djetra vendimeve gjyshtsore të pasbardhur. Bëhet fjal për vendime të shpalura pak pare si gjyqtar të caktuar të largoheshen nga detyra, të cilat kanë mbetur në sirtar të parësuetuar. Sot kemi me dhjetra dhe qindra personat që ndodhe në paraburgim me statusin e të dënurit, të cilët mund të këngelu dhe 5 dit, 10 dit, 1 muaj, por nuk po arin do të dirohen ose të përfiltojnë zhdoloj dënimi në qose nuk ka një vendim të forum së prea. Vendim të cilët janë apel. Pavarësi se sot mund të ketë një handikap ku gjyqtarët pretendojnë që ne jemi larguar tash nga sistemi drejsis. Vërtet mund të jetë larguar nga sistemi drejsis e i, por vendimet duhet që ata të dorëzojnë të arsjeturas. Si pas kreu të shëqatës o avokatove penalist, gjyshtarët në fjalë po kryen një vepër penale. Jemi në kushtet e një figure të vepërs penale shpërdorim dhe tyra. Herët apo vonë të gjithë duhet të ngrënë në zëri. Avokati Visha ka një thirja për ta. Për mendimin tim, të gjithë gjyshtarët të cilët janë larguar, duhet të rikëthejnë, të dorzojnë dosjet, sepse përveç se ka një pagjes kalimtare të, si të shkarkuar dersa të dali i formës prej për vetën e tyre, por i kanë sjellë dëm interesave të shtetit dhe interesat e dividit çka pa përgjegjësi që të jap të shpallësh një vendim e të mbashin natën që ke ikur nga vettingu rëndon të gjitha mbi pozitën procedurale të të dënuarit sipas ligjit mos arsyetimi i vendimeve të gjykatës mund të çojë deri në pavlefshmërinë e tyre Gjukatat e apelit po vuaj nëse tepërmi bështë e në kryuar në sistem nga procesi i vetingut. Në mbledhja në somartës, këshili i lartë gjyësorë pritë të shqyrtoj projekt vendimet për verifikimin e plotësimit të kushteve ligjore për 5 kandidat për në apelin e tiranës, 3 kandidat për apelin e dursit dhe një në të korqës. Kjo është faza e pare procedurës, që do të thotë që deri në emërimin e tyre do të nëvojitën së paku më shumë se 3 muaj kohë.